Keni rrëfyer në detaje jetën tuaj në libra tuaja. Në fotografi e keni nonën. Mungon babaj. Babi nuk është këtu sepse unë nuk gjeta për momentin fotografi tjera. Nuk e kemi pas shumë afer. Në fakt, ka qenë babaj personajit që mu ma ka dhanë leksionin matë matë jetës, që unë ta kuptoj se, dhe më thonë, ma ka mësu faljen. Të gjithë familjarët më kanë mësu dishka. Unë mënoj se kjo t'jemi nanë fëmijë dhe t'jemi karakteret të ndryshme, ka mujnë nga gjithë të cili ka pas një rol ma ndryshe dhe ka mujnë me mësu shumë. Më thonë, mësu së të mi matë mëdhej kanë qenë familja jeme. Edhe babi im, edhe pse ndoshta nuk është sillë në mënyrën që unë e kam pas dëshirë. Natyrisht se gjithçka tani ka ndryshu dhe mësimi më i madh, domethënë për mua ka qenë të mësoj me falë edhe tjetra që ti pranoj njerëzit ashtu si janë dhe të kuptoj se jo krejt njerëzit kanë muqu pi gjumit në këtë realitet, edhe me kuptu se nuk janë të bëdi shka mirë, edhe mësimi më i fuqishmi është se çdo person që e bërtet ose që dhunana tjetërin ka dhimbje në veti. Ta kam su faljen, në qëfar mënyre? Në atë mënyrë që mi ka baj disa gjona që unë nuk i kam akceptu dhe mu ka dash një jetë, që me gjetu në pacën dhe me jetu dashurin, mu ka dash me falë. Pra në atë kohë, keni pas raport të vështirë me babajnë, po ashtu a i edhe me nënën tuaj. Raport të vështirë, po e them unë. I tillë që ju ka lënduar, e pastaj ju është dashur ta falni. Këtë e konsideroni si mësim. Absolut, falja është diçka shumë e nevojshme. Natyrisht, kur jam futur në rrugë spirituale, kam kuptu që unë nuk mund të ecë si para, nuk mund të krijoj një jetë lumtur, nuk mund të jam unë paqë me vetën nëse unë nuk fali krejt njerëzit që më kanë lëndu një jetë. Dhe mas shumë ti na lëndoj njerëzit që na i kena mas aferti, ata që i dojmë. Dhe mendoj se çdo problem futet një një, çdo njëri që ka probleme, futet një një rrug, mund të them tërshme, për arsye se ka probleme me vetë vetën. Dhe tash është një njëri mrekullueshëm, dhe përton nuk i kemi ma ato. Ka ndryshuar raportet, me ndryshimin tonë, natyrisht, me ndryshimin ti, me ndryshimin e familjes, ka ndryshuar dhe raportet në shtëpi, ka ndryshuar gjithçka, edhe gjendja financiare dhe gjithçka. E fatë që lindë në familje nga një lider, unë po e shtoj edhe këto që në familje lindë dikush që në një farë mënyre rebelohet apo sfidon në rendin aktual, në mënyrë që komplet familjen të adërkoj diku tjetër. Ju keni qenë kjo, sa e kishit vështirë të përbalëshit me babajnë autoritar, po thejmë unë e kështu, në atë ko? Nuk ka qenë letë, sëpse ne kemi dëgju edhe si thanje, ose mund të them fjalë që ti nuk din, ti nuk munde, shti zban, ti e femen, ti nuk ban me folë, dhe naturisht unë kam pas dhe blokad me folë në publik, kam pas problemë unë me dalë me folë para tjerve, sëpse ishte ajo bindja që unë nuk ban me folë shumë, nuk ban me dalë në publik dhe kësi gjanash. Një rol gjinor që ju imponohet një farë mënyre. Po, në fakt, në atë kohë edhe nuk ka qenë edhe letë me depërtu, me shpërthy dhe me femna mendimin e vetë, dhe mbi gjitha me kuptu se nëse dikush nuk beson në veti, nuk mund të me besu asë në ty. Nuk ka të boj me ty dhe ti mund është me zgjedhë ndryshe. Absolut, sot e di, e jetoj dhe jam inspirim për krejt familjen edhe për mira njerës tjerë, për asyjë se unë e di, pa marë për asyjë se si është rrit një person mundet me zgjedhë ma ndryshe një jetë. Dhe kur bëhet fjalë për raportet me njerëzit afërm, familjarët, sigurisht dikush toleron aqë shumë sa që eshe vetën në depresion, ose në një gjendje shumë të vështirë në mënyrë që pre aty pastaj të ringritet. Si e ke përjetuar këtë momenti? Si ka qenë kjo periudha? Kjo ka qenë dhe koha kur unë, dhe më thonë, kisha marë shumë ngarkesë, dhe më thonë, gjitha ato dhimbje emocionale, shtypje, gjitha dhe, dhe më thonë, rash në një depresion shumë të ranë, jo vetëm depresion, po dhe burnout, djegje sistemit nërvor, dhe më thonë, isha në kolaps dhe nga aty filloj... Në qëfar moshe ke qenë kështu? 26, 7, 26, 7 vjetë. Dhe aty filloj, dhe më thonë, kërë rukëtimi i zhvillimit personal. Filova me kuptu që egziston një dishka si mendim pozitiv dhe ndryshimi emocioneve, vibrime, energji dhe futa pak ma thellë në këto
teoria dhe aty filloj, dhe më thonë, punova me faljen, punova me gjitha, dhe pash se ne mund të ndryshojmë vërtet realitetin tonë. Po nuk ishte e letë? Absolut jo. Absolut jo, sepse njerëzit të më shofin mu tash, si Valentin, si jam tash, dhe thojnë ti ajtë se ti letë e ki. Dhe i thonë, wow, nuk e dini na përshka kam kalu në krejt për me arë dhejtë këj person që jam. Nuk është puna me vetën, nuk është dishka letë mu ullë dhe me dalë para pasqyrës dhe mi thonë vetën, hej, nalu, këqyrës se nuk jeti i ditë qëto sanë, se me i ditë i shekon ma mirë. Njëjtë edhe me financat, njëjtë edhe me gjdo sfer tjetës, gjdo person duhet me reflektu me vetë vetën, me pa vetën, me thonë, okej, këtë sfer tjetës nuk e kam okej, nuk është se realiteti në pasqyron, nuk e kemi në regull, e shef, dhe thë okej, këtu me ull egon dhe me thonë, nuk e di, dhe mund është me mësu, sot ka njërës që japin mësim, edhe unë sot japin mësim, dhe me thonë, në zhvillim personal, reflektimi me vetë vetën është shumë e rëndësishme. Njeri me marë ko më ullë dhe me pasë kuj ka ato blokadat e veta, kuj ka pëngesat, cila sfere jetës nuk i funksionën, mas miri. Me qenë se jemi akoma të këto dy fotografit dhe kujtimet e fëmiris, ku sigurisht roli i prindërve është shumë i rëndësishëm, ke patur momente kur ke thënë, pse këta prindë? Po. Pse jam unë në këtë familje? Pse kjo familje? Pse kjo situatë? Po. Po, tash nuk e thamë, por para se të futëm në rrugë spirituale, më në thamë, e kam pyt vetën disa herë pse o Zotë po mdodhin mu këto gjana, kur nuk i banja s'kujna më botë dishka të keqe. Sëpse edhe si fmi kam qenë, do më thonë, shifet aty jam me ato gjampirin me zemë. Kam përqafu motren, kam përqafu tjetë, më thonë, edhe si fmi kam dhonë shumë dashuri dhe kam qenë shumë, mund të themë, njën dërë ma endjeshmi janë familje. Më thonë, gjithka unë e kam përjetu ma thellë, gjdo probleme kam përjetu ma intenziv, gjdo gjona kam përjetu ma mund të shethemë natë, ma keqë se sa tjerë, sepse e kam vujtë emocionalisht edhe për mes, dhe më thonë, mu ka paracitë edhe si sëmundje, dhe më thonë, gjitha blokadat emocionale mu kanë paracitë edhe në sëmundje fizike. Dhe kam thonë sa herë pse, për sot themë, nuk isha ndryshu kur gjo. Edhe gjitha ato të këqijat, as gjo nuk isha ndryshu. Sot je në stadin kur e kupton që kjo pikrisht është bekimi ytë. Absolut. Ndjeshmëria emocionale, thellësia me cilën ndjen në mënyrë që edhe ta shprehesh. Faleminderit që kujtove këto momente tjetër stande këtu në Liber.